Kemi reforma të qëndrueshme, progres dhe paranesh janë mundësitë e reja. Kështu deklaroi zëvendës kryeministri për çështje evropiane Bojan Maricic, i cili e vlerësoi pozitiv raportin vjetor nga Komisioni Evropian për vitin 2022 për Maqedoninë e Veriut. Sipas tij, vendi në klasterin vlera fundamentale qëndron më mirë në rajon. Klaster ky që është më i rëndësishëm për dinamikën e negociatave. Tak është një në vistin e posvetuar me vnimanie. Komisioni Evropian që në fillim përshëndeti fillimin e procesit të negociatave, gjë që u konfirmua edhe nga komisioneri Varhej gjatë konferences së djeshme për shtyp me deklaratën se mbajtja e konferences ndërqeveritare më 19 korik 2022 është një pikëthese e re në marrëdhëniet mes Maqedonisë së Veriut dhe BE-s, sepse kanë filluar negociatat për antarësim. Kjo është një njohje për kushtimit të vazhdueshëm të Maqedonisë së Veriut dhe arritjeve në zbatimin e reformave, veçanërisht në grupin vlerat themelore, ku vlerësohet se progresi në gjysor është në rritje dhe kërkohet të vazhdohet trendi i punës së pavarur. Ambasadori i BE-s David Gir, duke komentuar raportin e Komisionit Evropian për Maqedoninë e Veriut, tha se procesi i skriningu duhet të shkojë paralelisht me reformat dhe në zbatimin e tyre, duhet të përfshihen të gjithë pa përjashtime. Procesi i skriningut që po vazhdon pozitivisht duhet të shkojë paralelisht me reformat. Vendi duhet të zbatojë reforma intensive në administratën publike, por edhe të intensifikojë luftën kundër korrupsionit. Tanë Republika Maqedonisë së Veriut është shtet negociator. Kjo në vetë mban shumë mundësi, por edhe përgjegjësi, por nën kupton se ka urgjencë për të vazhduar me reformat dhe ka nevojë për më tepër dinamikë në progresin e reformave dhe për këtë ky raport ka rëndësi të veçantë. Gjirë gjithashtu komentoi edhe punën e kuvendit, i cili tha se duhet të kufizohet procedura e miratimit të ligjeve, pasi një pjesë e madhe e ligjeve ka ngecur dhe ende nuk janë miratuar. Ndërsa në lidhje me hapjen e shoqatave bulgare, ai tha se vendi ka dosje të mirë me respektimin e bashkësive pakic, dhe se Ministria e Punëve të Jashtme ka treguar qartë se linja është i kaluar.